Po. Tani do të kalojmë tek një çështje tjetër. Do të flasim rasti i fëmijët, do të thotë na ka shqetësuar të gjithëve. Dhe tani kemi kolegën tonë Afërdita atje ku do të flasim për kamerat në kopshtet e fëmijëve, do të thotë në qerdhe, në parashkollor, dhe të kuptojmë më shumë rreth kësaj gjëje. Atje po e shohim edhe Ditkën. Përshëndetje Dita. Përshëndetje juve në studio, përshëndetje dhe shikuesve tanë që këtë kohë kanë ndarë pra të shoqëron me programin për ditë mbarë dhe ne sot do të flasim pra për institucionet parashkollore publike në kryeqytet me tekst të veçantë për sigurinë dhe vendosjen ose mos vendosjen e kamerave në këto institucione parashkollore publike dhe informacione rreth sigurisë në institucionet parashkollore publike veçanarisht do të marrim pra do të informohemi nga shefi arsimit në komunën e Prishtinës e i cili është Lulzim Vrapca. Shef, përshëndetje dhe urojmë që kjo ditë jetë e mbarë. Përshëndetje për juve, ditë mbarë. Pra, dita mbarë në programin për ditë mbarë, por apo ecën mbarë sa i përket vendosjes kamerave në institucionet parashkollore në komunën e Prishtinës? Shëndetje edhe njëherë, absolutisht drejtoria arsimit i ka kushtuar një rëndësi të veçantë edukimit parashkollor, jo vetëm kamerave të sigurisë, por edhe shumë kushteve të tjera në ngritjen e kushteve infrastrukturore, por edhe të cilësisë edukatorëve në institucionet parashkollore publike. Rrjedhimisht duke marrë shkas edhe nga rasti i fundit, ne si komunë edhe para kësaj kemi investuar në vendosjet kamerave, por të gjitha institucionet parashkollore publike i kanë kamerat e vendosura. Gjithsesi në vazhdimësi ne kemi ndruar pra kamerat, ato kamerat cilat nuk kanë qenë funksionale me parametra të duhur, jo të duhur specifika të caktuara, dhe jemi në këtë drejtim edhe këtë vit realisht vitin edukativ që kemi filluar, që ka filluar shumë barë, ne kemi para pop edhe në buxhet për vitin 2024 vendosjen e kamerave të sigurisë, kështu që ne jemi në rrugë në barë, po besoj që uroj që në vazhdimësi vërtet institucionet parashkollore publike, por edhe të rritet niveli i komunikimit drejtori arsimit, ministri, jemi në një proces të duhur në këtë drejtim, po besoj që hap pas hapi du t'i arrijmë ato standardet e kërkuara në vazhdimësi. Pra, zoti Vrapca, thoni si të gjitha institucionet parashkollore publike në kryeqytet ka kamera ku mund vëzhgohet edhe siguria kujdesi ndaj fëmijëve, por edhe ofrimi i shërbimeve që ofrojnë edukatorët apo edhe stafi menaxhues institucioneve parashkollore nën kompetencë të komunës. Po si që thash, a janë të vendosura, ne jemi në vazhdimësi në përpjekje të ndrimit atyre kamerave, cilat janë një funksionale, cilat nuk janë kanë parametra të duhur, dhe edhe vitin e ardhshëm po besoj që ne vetëm jemi duke kompletuar këtë cikël të investimeve në institucionet parashkollore publike, pra nuk janë vetëm çështja e sigurisë, vetëm kamerat. Si komunë e Prishtinës, si drejtoria e arsimit, kemi vepruar edhe me një plan të veprimit, pra kemi miratuar që nënkupton një plan i veprimit jo vetëm për institucionet parashkollore publike, por për të gjitha institucionet edukative arsimore. Është bërë një punë e mirë realisht sepse ka pasur një koordinim mes gjitha drejtorive komunale. Rrjedhimisht kjo parashë edhe në intervenime në infrastrukturën fizike të objekteve, trajnime të mësimdhënësve, të edukatorëve, pasaj parashë fushatave disuse të ndryshme në të rekonçim pedagogjik pra prindër nxënës dhe mësimdhënës. Në vazhdimësi pra kemi pasur një koordinim të mirë kashri këtyre proceseve dhe besoj që absolutisht do të arrijën edhe nivellet e kërkuar dhe në bazë të legislacionit fuqisë që vërtet kemi institucionet që janë në kuadrin e detyrave dhe përgjithsisë që i ushtrojnë. Ndërsa rasti i fëmijës keq trajtuar në institucionin parashkollor Gëzimi ynë në Fushë-Kosovë, ngriti dilema që është puna që po bëhet jo cilësore në institucionin parashkollore, është mos përgatitja e mirëfillt e stafit edukativ, apo ku po qëndron problemi se jo gjithmonë një kamerë vendosur mbase mund të rritë sigurinë dhe cilësinë, sepse nëse duam të mos kryejmë detyrën siç duhet, atëherë mund gjejmë dhe në forma dhe të i kemi pjesës së vëzhguar. Konsideroj që stafi, edukatorët, mësimdhënësit, vërtet luajnë një rol të shajtë në shoqërinë tonë, në edukimin e gjeneratave tona. Përveç kësaj, natyrisht, pa pasur asnjë hezitim, ka shi ngritjes profesionale, mendoj që do të bëhet më shumë në suazat të trajnimeve,
ngritjes së trajnimeve profesionale për mësimdhënës, për edukatore. Dhe vlen të përmendet që edhe ne si komunë dhe vitin e kaluar kemi pasur vi buxhetore ENKA-s për trajnim, kështu që edhe këtë vit edhe vi buxhetore kemi përsëri këtë veçantë për trajnim të mësimdhënësve ku përfshin edhe edukatorët. Pra trajnimi unë mendoj që nuk është një përpjekje për të ndërhyrë në kompetencën e mësimdhënjes, është realisht ngritje profesionale. Unë mendoj për ngritje profesionale kemi nevojë çdo në punës publik, duke veçanërisht pro ata cilët kanë kontakt direkt në mësimdhënje, që janë mësimdhënësit, dhe nuk është një realisht, nuk është një bojkot ose një ndërhyrje, po mendoj ka shi edhe stafit edukativar si mor, pro vërtet e bëj një punë shmuar. Mendoj që nuk prej një rasti nuk mund edhe ta shablonizojmë në të shoqërinë. Rastet të tilla natyrisht që duhet trajtohen dhe të procedohen më tutje, por ajo që është më e rëndësishme është vërtet kemi masa parandaluese dhe në masat parandaluese ne pikërisht bëhet përmes planeve të veprimit. Prandaj konsideroj që pa e pasur një plan të tillë të veprimit, pa e zbatuar atë plan, pra jo vetëm nuk mjafton vetëm çka kemi. Në këtë drejtim edhe ne si Prishtinë pra kemi arritur që këtë plan vërtet ta koordinojmë dhe ta procedojmë më tutje mes drejturive tona komunale. Pra nuk është vetëm drejturia e arsimit në këtë proces, janë të kyçur edhe aktorë të tjerë, duke përfshirë organizata të shoqërisë civile, policia e Kosovës e ka luajtur një rol shumë të rëndësishëm me ligjërata të ndryshme realisht kundër bullizmit, përdorimit kundër përdorimit të substancave narkotike në shkolla. Dhe shumë tematika tjera cilët e kemi në plan të realizujme edhe gjatë këti vit edukativ. Në kuadër të këti planit, janë edhe inspektorët dhe inspektoriati për të menaxhuar punën që bëhet në këtë rast në për institucionet parashkollore publike? Po, inspektorati arsimit... Por edhe në ato private, sepse sigurisht që duhet të menaxhuan edhe ato. Atëherë, inspektorati arsimit gjithsesi funksionon në kuadrën e Ministrisë së Arsimit, Shkencës dhe Teknologjisë, dhe edhe në bazë kërkesave në institucionet që i kemi, por edhe në bazë detyre zyrtare, ata kanë kompetencë të inspektojnë, jo vetëm institucionet parashkollore, por gjitha institucionet edukative arsimore dhe aftësuese në çdo komunë pra në Republikën e Kosovës. Në këtë suazë, natyrisht në bashkëpunim edhe me inspektoriatin e arsimit, është vërejtur që mungesa inspektorëve në suazat të inspektoratit arsimit është i pamjaftueshëm dhe ata, si që duket, kam bërë një përpjekje që të arrisin këtë numër të inspektorëve, në mënyrë që vërtet të kenë një mbikëqyrje më të madhe në këtë drejtim. Lidhur me këtë, ndoshta vlen si digresion të përmendet që edhe ne si Komunë e Prishtinës, si Drejtori Arsimit, kemi ngritur 7 ekipe profesionale në mbështetje të mësimdhënësve dhe prej tetorit po mendojnë që të funksionalizojmë këto 7 ekipe profesionale, cilat do të luajnë një rol shumë të rëndësishëm në ngritjen profesionale në 7 fusha kurrikulare të gjithë mësimdhënësve dhe është një hap i mirë për drejt ngritjes së cilësisë në institucionet tona, sepse gjithë e dimë që shumë herë flasim për gjithsesi për kushtet teknike, infrastrukturore, sigurisë dhe shumë çështje të tjera që lidhen për rreth, por mendoj më e rëndësishme është që vërtet cilësia në institucionet edukative arsimore të jetë një prioriteteve kyçe dhe pikërisht është drejturia e arsimit këtë vit e ka si prioritet kyç vërtet që të bëjmë një hap para në këtë drejtim dhe të jetë një hap i vazhdueshëm në suazat të zbatimit të kornizës ligjore dhe strategjike të arsimit para universitar. Dhe është një drejtë elementare që fëmijët të jenë pjesë të gjithë përfshihen pra në edukimin e hershëm dhe sapo krijohen kushte që fëmijët kryeqytetas të përfshihen në institucionet parashkollore. Ta gëzojmë pra këtë të drejtë. Po të gjithë e dinë që realisht emigrimi më i madh ka ndodhur në Prishtinë, pra në Prishtinë dhe në Fushë Kosovë, pra dhe Fushë Kosovë e ka një realisht një fluks të madh të banorëve që le të kanë vendosur të jetojnë në këto dy qytete. Pa dyshim që në këtë drejtim ne vetë se kemi para dy javë, kemi shpallur thirrjen publike për regjistrim pra të familjeve të cilët dëshirojnë të regjistrojnë fëmijët e tyre edhe në institucionet private, për që Komuna e Prishtinës do të subvencionoj, pra kjo është edhe një prej pikave kyçe realisht që kemi filluar, dhe është hera e parë realisht që po zbatohet, nëse nuk gabej është hera e parë edhe në tërë në Republikën e Kosovës një hap i tillë që ti subvencionon proqeret private, kështu që do ta shohim se si do të rrjedh, jemi në fazën e shqyrtimit edhe të aplikacioneve. Besoj që është një hap i mirë drejt kësaj. Gjithsesi
si institucione parashkollore publike janë 8 komunën e Prishtinës dhe ne kemi arritur vërtet me këtë numër të çdo herë të angrisë mësues apo të atyre kapacitete infrastrukturore që kemi. Vlen të përmendet që në këtë rast kemi edhe ndërtimin e aneksit Ardhmëria, pra një qirdhe në Lagjin Bregu i Diellit në Prishtinë, kështu që është në ndërtim, është realisht e sipër, kështu që po besoj deri në fund vitit ose në fillim të vitit tashëm kjo aneks të përfundohet me qëllimin e vetëm që të kemi një rritje më të madhe të regjistrimit të fëmijëve në këtë institucion. Po dhe institucionet tjera, natyrisht edhe ndërtimet... Është edhe institucioni parashkollor Zëllonjat në ndërtime sipër? Po, ndërtime sipër, po, ato ndërtime sipër, ka pra absolutisht një numër më të madh të regjistruarve, që do të regjistruar në vitin e arshëm edukativ. Kur pritet të jetë gatshme objekti i kopshtit? Ne, është realisht të punosh në institucionin dhe njerë ne varmi shumë për operatorëve ekonomik. Po konsideroj që së shpejti, datë nuk mund t'ja realisht, por së shpejti pasi që është në fazën e përfundimit të gjitha atyre specifikacioneve teknike, është edhe një qërë dhe tjetër realisht që ne kemi në plan të rindërtojmë realisht, është qirdhja Lulevera, pra ajo dhe të demolohet dhe dhe absolutisht dhe tjetë me kapacitete më të mëve të edhe të dhomave dhe të naturisht rrëdhemisht dhe të registruarve vitin e arshëm edukativ. Kur thoni së shpejti, do një kjo së shpejti s'ka afat dhe pastaj afati mund të zgjatit e së të zgjatit. Orientimisht kur, apo jo? Po besoj që në fillim të vitit e arshëm edukativ, absolutisht që do tjetë e gati dhe qirdhja të silonja. Ndërsa qertet me bazë në komunitet, sigurisht janë një ndim e madhe që ndimon edhe komunën për të plotësuar kriterin e gjithë përfshirje së fëmijeve nga 0 deri në 3 dhe 3 deri në 6 në institucione parashkollore. Gjithsesi, një rol shumë të rëndësishëm, pra komuna Prishtinës realisht me iniciativë të komunës Prishtinës dhe ato janë themeluar, edhe ne se i subvencionojmë realisht qertet me bazë në komunitet si komunën e Prishtinës, në edhe në aspektet të ndryshme teknike, së fundme edhe me mjeshtrin shkollës, pra me mjeshtrin e institucioneve parashkollore, pra është një realisht një projekt i ri që Drejtoria e Arsimit e ka nisur në barë, dhe për çdo prishje të quaj teknike, infrastrukturore, pra qerdhet do të kenë mundësin që të interferojnë në numërën telefonit ndërmarës publike banesore me një kontratë cilën ne e kemi, kështu që dhe është hapje mirë drejt avancimit të kushteve infrastrukturore të qirëdheve me bazë në komunitet. Natyrisht që kemi edhe takime, kemi pasur disa takime, njërë që të standardizojmë disa procese, edhe që të mëzve projmë dora zirë në këtë drejtë. Por është një hapje... Institucionet me bazë në komunitet plëcojnë kriteret? Janë gjitha kushtet barabarta si që janë në institucionet publike me kompetencë të plotë në komunën e Prishtinës? Gjithse se që i plotësujnë kriterit, dirëso janë edhe të licensuara, realisht dhe për Ministrisë Arsimit, kështu që naturisht fokusë gjithëherë po është në institucionet parashkollore publike, por ka një staf edukativ edhe që i plotësujnë kriterit e caktuara, ligjore, pra edhe për edukim të fëmijëve në fëmijërinë e hershme, kështu që është proces që vetë se ka vazhduar prej disa viteve dhe jemi në rrugë të mirë, po mendoj që ti standardizojmë disa procese së bashku me Drejtorinë e Arsimit. Edhe pse në fokus kemi institucionet parashkollore, është e pashmangshme pyetja e fillimit të vitit të ri shkollor 2023-2024, edhe pse Kalimthi e thatë që ka qenë i mbarë, por duke nisur me risin e shpërndarjes së librave në një formë tjetër, veçanërisht Besianus Murati, pra drejtoresha e arsimit në komunën e Prishtinës, ishte zëshme duke qenë shumë kritike në këtë formë të shpërndarjes së librave. U bë pengesë, u furnizuan ende të gjithë fëmijët me libra sa i përket shkollave në komunën e Prishtinës, apo ka ngecje? Natyrisht ka ngecje. Nëse keni informata, sigurisht. Natyrisht që po, ka ngecje ende në këtë drejtë. Nuk më të flasë ende me numër, pa pasur një statistikë të saktë, por veçanërisht nga dhënat cilat kemi në takimet e përditshme edhe me drejtorët e shkollave, realisht është një proces i cili vetë ka ngecur në këtë drejtim, por uroj vërtet që viteve të ardhshme, vërtet këj proces të jetë më i standardizuar dhe të jetë një proces që më i përgjithshëm, sepse vërtet janë pyetje fëmijët, dhe vërtet është një
mënyre re realisht edhe të furnizimit të teksteve shkollore. Besoj që duhet hapet në të ardhmen edhe një diskutim publik lidhur me këtë çështje, sepse janë pyetje pra nxënësit, po është pyetje i tërë sistemi i arsimit para universitar, por të një praktikë e re, të cila është më e arsyeshme, si mund të bëhet, edhe me gjitha ato statistika dhe të financave, sepse edhe Ministri i Arsimit, kure ka filluar këtë, realisht kam bërë disa logaritje në këtë drejtë, më shumë apo më pak, cila më e levërdeshme, unë besoj që në fundit, nuk mund të shikojmë numrat financiarë në këtë drejtë, e rëndësishme është që vërtet tekstet shkollorit i kenë gjithë nxënësit. Kjo besoj duhet jetë fokusi i një përbashkët, jo vetëm si institucione, po edhe si shoqëri, që vërtet të mos kemi duar pas duar, pra të u lihet edhe prindërit që t'i blenë, sepse natyrisht edhe prindërit i kanë ato obligimet e tyre, ndonjëherë edhe prindërit mund t'i jenë ndoshta të në kashi këti procesi që nuk mund t'i kushtoj një rëndësi asë që të duhur dhe blire së libra, pavarësisht që mund t'u alukon. Pra ndaj më mira, konsiderojmë mënyra ajo mënyrë ose okej, okay, gjitha opsionet tjera mund t'jen t'avullin, cila është mënyra më e mirë, realisht edhe vërtet, gjitha vetë përfilën me një sfidë dhe këtë vetë e ka posër këtë sfidë. Për ndryshe, vite i ri shkollor në Komunë e Prishtinës ka filluar më jafë në barë, pra janë 6 objekte cilat ne i kemi në renovim të thellë, renovim total. Dhe këto një objekte mirë që i përmendet, sepse adhashu doja të jo përmendja, mund t'jen pengesë për nxënësit atyre shkollave që viti apo mësim nxënja të jetë më pak cilësore, se do t'a kjenë më të vështirë të mbahet mësim? Jo, absolutisht që jo, sepse pra janë të ndora si anekse, dhe absolutisht edhe hyrja edhe dalja e fëmijëve edhe pushimet cilat i bëjnë. Qëtë janë shkollat mdhaja, po, një numër të konsiderushëm dhe mund t'jetë pengesë pra ndaj e tash. Po, në këtë drejtim, realisht është një koncept i ri, ne si drejturi arsimit që kemi ndërmarrë në këto renovime. Ndryshe nuk kemi bërë më renovime pjesore, pra një renovime tërësore, që është mjaftë e rëndësishme vërtet që ne të procedojmë me këtë hap, dhe vërtet që në tarme vërtet i kemi gjitha shkollat renovuara këtë anën infrastrukturore, spaku ta kemi të përfunduara, që vërtet merrim edhe me shumë çështje të tjera të cilat ne duhet i kemi parasysh. E thash edhe më herët, pra, te ngritja cilësisë, pavarësisht shumë punëve, shumë dinamikës së drejtorisë arsimit në shumë fusha, të arsimit para universitar, prioriteti kësaj do të jetë ngritja e cilësisë në këtë vit shkollor. Dhe a mendohet që ndonjëherë të shkollat të kenë një ndrim të mësim dhënjes, jo të kenë 2-3 ndrime si që mund të ndodhë në disa shkolla? Po, do të jetë edhe një risi realisht që këtë vit ne do të pilotojmë realisht një mësim tërditor, një shkollë do të pilotojmë me mësim tërditor, kështu që... Nuk është që s'është provuar? Ka disa shkolla që kanë provuar dhe edhe ende vazhdojnë, pra jetë mësim dhënja... Kështu që jemi në këtë drejtim duke punuar, duke analizuar, sepse rrjedhen edhe shumë në pamjet parë mund duket shumë e thjeshtë, por janë edhe disa ana teknike, ana pastaj anës edhe ushqimore, edhe të cilësisë së ushqimit pastaj brenda se si shumë. Janë shumë aspekte tjera të vërtetë që ne duhet i marrim parasysh, të analizojmë dhe të veprojmë më tutje. Pra, në bashkëpunim edhe me inspektoratet, gjese inspektoratin sanitare, edhe shumë çështje të tjera cilat na duhet me i procedumë më tutje. Cecila përgjigje po e nxjerr një pyetje tjetër, përmende edhe problemet sanitare në përshkolla. Ka shkolla që ka ankesa që veçanërisht tualetet mund din të kondërmojnë. Është e vërtet kjo apo jo? Realisht, sa i përket anës së kundërt. Veçanërisht në shkollat e vjetra, siç është për shembull Elena Xhika, ka ankesa nga prindrit që thonë tualetet janë goxha me kundërmim. Absolutisht ne kemi intervenuar në shumë, nuk e mohoj këtë pjesë që mund të ketë ndonjë tualet, ndonjë nyje sanitare në gjitha këto institucione parashkollore, por edhe shkollat publike. Vërtet ne kemi intervenuar në vazhdimsi këtë proces. Dhe jemi në hap të mirë që ne përsëri kemi kontratë realisht në buxhet që ne vërtet jemi duke intervenuar. Në vazhdimsi po intervenojmë në këtë drejtim. Tash aty ku po ka ne më njëherë po intervenojmë. Kështu që e kemi edhe një kontratë kurnizë dhe me ndërmarrjen publike banesore që ne po kemi një intervenim më të shpejt, pra jo një intervenim që mund të pritet me shumë javë, me shumë muaj. Kështu që prandaj po them që mund të ketë probleme të tilla, pra janë probleme të cilat vërtet zgjidhen, por që po e kërkojnë edhe ato një procedurë, po e kërkojnë një kohë, por në përgjithësi situata ka shi, kësaj ka ndryshuar dokshëm, jaftëm të shohëm në disa shkolla cilat ishtë intervenuar, vërtet është
janë, është për, për një dimension tjetër të investimit, që vërtet nuk ka ndodhur më herët dhe që është një hap i mirë, që vërtet, një shembull i mirë, që vërtet të vazhdojmë me këtë, me këtë rrugë, me këtë drejtim. Dhe ankesat merren në konsiderat gjithmonë? Absolutisht, që po, jo vetëm prej prindërve, nuk janë ata realisht ajo instanca e parë e ankesave, ne i marrim prej direkt prej drejtorëve të shkollave, të cilat ne kemi takime mujore, që ne diskutojmë bashkërisht për çdo problematikë, për çdo sfidë që përballemi si drejtori i arsimit. Dhe gjimnazet, shkollat e mesme të larta, çfarë i karakterizon për këtë vit? Dhe kjo është pyetja fundit, sepse minutat vona ecin. Karakterizon, vërtet kemi një ngritje të numrit të regjistruar edhe në drejtimet profesionale, besoj është një shenjë mirë, ka shiksoj që ne si drejtori i arsimit kemi vepruar një, me një strategji të tillë, që vërtet të kemi një ngritje dhe një performim sa më të mirë pra të nxënëse, sepse vërtet ne po shohim që kurrikula e arsimeve parëndërrisore në Evropë është pikërisht janë drejtimet profesionale. Na besoj që duhet të më shumë, jo vetëm ne si drejtori, por edhe Ministria e Arsimit, pra ta kemi një fokus këtë pjesë të arsimit profesional, që vërtet natyrisht nuk e mohoj edhe gjimnazet ta kenë atë rolin e tyre, por shkollimi profesional vërtet është një hap shumë i mirë, shumë praktik që atë Evropa realisht ka synën drejt këtij dhe e ka praktikuar mjaft mirë dhe shihen rezultatet edhe kompetencat. Atëherë faleminderit shumë zoti Vrapca, faleminderit për kohën që ndat dhe për informacionet që ndat me gjithë shikuesit tan për programin për ditën e mbarë. Faleminderit shumë, faleminderit edhe juve. Ditën e mbarë. Pra, po rikthejmë lidhjen tek ju, Granit dhe Maxi. Pra, këtu ishin gjithë informacionet që i morëm nga shefi arsimit në komunën e Prishtinës, pra Lulzim Vrapca. Dhe shpresoj që nuk e kemi të zgjatur bisedën, edhe pse mbeten ende shumë gjëra pa u thënë, sepse kryeqyteti është i madh, siç e tha edhe zotri Vrapca. Ka shumë qytetarë nga e tërë Kosova që kanë migruar këtu, kështu që i bie që kemi folur për një pjesë të konsiderueshme të qytetarëve të Kosovës, jo vetëm të kryeqytetit.